Projekti i tre moleve me financim të fondit shqiptar të zhvillimit është investimi që do të krijojë kompleksin e lundrimit në liçenin e Shkodrës. Ky investim që shënon edhe fazën e dytë të ndërhyrjes në zonën e Shirokës, pas rehabilitimit të plot të sheshit, do t'i jap formën dhe vëmendjen e duhur Shirokës. Por të inspektuar nga afër punimet, ka qenë vetë deputeti Benet Beci, i cili është edhe iniciatori i këtyre investimeve që kanë prekur zonën e Shirokës, që me rehabilitimin e sheshit dhe tashmë me ndërtimin e tre moleve. Ai është njohur nga afër me ecurinë e punimeve. Deputeti Benet Beci u shpreh se ky investim i paraprin ndërhyrjeve të tjera në këtë zonë, që nisin me tre molet, ndërtimin e rrugës Shirok-Zogaj dhe investimet e tjera për gjatë bregut të liçenit, si dhe në perspektiv studimin për thedhimin dhe bërjen e përshtatshme për lundrim të lehtë të lumit Vuna. Tani, kjo është njëra nga tre molet e projektit të moleve që fillojnë nga Zogaj, Shirok edhe Shkodër. Projekti që është pjesë e gjithë konceptit projektit për digitalizimin e jetës në Shkodër është me tre plus një mole, tre plus një mole, dhe qëllimi është që ne të kemi mundësi të hapim edhe lundrimin bun, në mënyrë që kjo të marrë gjithë impaktin, jo vetëm lidhe me bypazarin, po të kemi mundësi ne të zhvillojmë këtu edhe turizmin, edhe peshkimin, po edhe sportet ujore. Edhe me këtë rast do ishte mirë që ne të kërkojmë edhe investitorëve të zonës që me këtë lloj projekti kanë mundësi të fillojnë të investojnë në këtë këndvështrim, se si të mund të vitalizohet, se qëllimi i projektit në fundit ky është. Që ne të kemi mundësi të ofrojmë sa më tepër aktivitete në liçen. Qëllimi i përgjithshëm i projektit është të rrisë lidhshmërinë ndërkufitare. Më konkretisht, infrastruktura të transportit ujor në liçenin e Shkodrës do të investohen në Shqipëri e Maltëzi, për të nxitur dhe lundrimin ndërkufitar nga Vir Pazari në Maltëzi deri në Shkodër, duke i dhënë një perspektivë të re zhvillimit të turizmit në këtë zonë.